Asgjë nuk është më fisnike, e asgjë nuk është më nderuar se sa besnikëria. Kjo është një thënie që na ka mbetur nga Ciceroni, njëri që ju përkushtua fjalës, përkthimit, interpretimit të veprave, si politike po ashtu edhe artistike. Përkthimi si një ndër profesionet më të vjetra në botë, lëkundet ende sot mes besnikërisë dhe tradhëtisë. Latinët e nisën këtë betejë artistike me tokë fjalshin tradutore traditore që nën kuptonte përkthimin dhe tradhtin. Po cilën rrugë të besnikërisë duhet të zgjidhë një përkthyes i veprave letrare? Sot në dysjenën do të flasim pikërisht për këtë. A janë përkthyesit shqiptar besnik të autorit, të gjuhës së një kulture të huaj, apo duhet përpiqen të jenë besnik të lexuesit dhe të gjuhës së tyre, të gjuhës ku po e sjellin këtë vepër? Zgjedhja u mbetet atyre dhe idealit që e shoqëron këtë profesion. Ne jemi një grup njerëzish, po, që e adhurojmë letërsinë, adhurojmë përkthimin, autorët që përkthejmë, autorin që përkthejmë. Normalisht ne e zgjedhim vetë. Kur e zgjedh botuesi dhe ne na pëlqen, atëherë është përsëri një akt dashurie. Përkthyesi është, edhe po e quaj akt dashnie, nuk ka tjetër. Ti nuk është se bashkjeton, ti jeton me të, me përkthimin. Në darkë do të bish ndoshta i ngarkum në kokë me gjithçka që ka ke marrë gjatë ditës, gjatë orëve të përkthimit, dhe në mëngjes është fiksi si çdo lloj dashnie, ti sjellesh me mendimin aty. Dhe është i pari mendim, dhe në qoftë se nuk i gjen zgjidhje, ajo mejtet një dashni që nuk të përket. Pra do ta çosh se s'bën deri në fund dhe çohet me të njëjtin impuls të afeksionit. Përkthyesit janë ata që po e çajin bllokaden në mënyrë të heshtur dhe për mua janë heroit dhe parathansit dhe paralajmëruesit e një gjuhë shqipe të krahasueshme me gjuhët e kontinentit. Duhet të citojmë të shkuteri në këtë fushë. Që t'kesh përkthyes letrar, duhet t'kesh dhundin e shkrimtarit. Duhet t'han duart, të t'haj shpirti për të shkruar. Mirë për përkthyesi, për rrethana ndryshme, psikosociale, le themi, është pak i druajtur ose edhe dembel për tacë. Kështu që e merë, kur ka talent, talent e shkrimtarit, e merë një vepër që e ma gjepsë dhe e përkthen. Dhe kjo vepër mban emrin e tij. Paul Ricoeur, përsëri një nga teoricienët më të mirë të përkthimit, flet për tekstin e huaj, tekstin e quajnë i huaji, dhe ky huaj nuk ka rrugë tjetër në aktin e përkthimit përveç se të futet brenda nesh dhe të bëhet pjesë e jona, pjesë e trupit. Ne e ftojmë tekstin të bëhet pjesë e jona. Dhe nga ky moment, nëse e marrim në një metaforë shumë më të shtrirë, çdo gjë që nuk njihet bëhet armike, çdo gjë që njihet dhe pranohet bëhet pjesë e jona. E në këtë kuadër, përkthimi ndoshta është shembulli më iluminues, më ndriçues, sepse s'na lejohet edhe të flasim me fjalët e huaja, mundohem të jemi purist. Nëse Shakespeare do të ngjallej, do të ringjallej, do vinte të shikonte Hamletin, po me emrin e shkrimtarit të sfumuar, më fani për barbarizmin, të fshehur poshtë një letre ndoshta, ai nuk do kuptonte asgjë. Përkthyesi gati fshihet, emri i tij shkruhet diku me shkronja të vogla dhe madje ka lexues që as nuk e shikojnë fare atë. Përkthyesi është sa protagonisti dhe tjetën kohë për mua kushti themeltar për ta mbajtur lavdinë e autorit ose për ta shembur një herë mirë atë lavdi. Është kushti determinativ. Në të njëjtën kohë, ai duhet të jetë edhe kreti i padukshëm, i kërkohet. Duhet me qenë jashtëzakonisht i padukshëm modest, për mos me thanë gati një hije, për mos me thanë do të jetë shërptori i dy zotnive, nëse e shprehim me titullin e komedisë famshme, i gjuhës vet dhe i gjuhës në cilën po transferon. Kumrin.
Përkthyesht janë diskret, si thot Diana. Edhe si e dimë si gjithë, janë diskret, janë paza. Janë si et, si shkruan e nuk lexohen. Zanati i parë në botë nuk është ai që ju kujtoni, është zanati i përkthyesit. Por sot ndryshe nga më parë, përkthyesi shqiptar ka mira pyetje. Në një treg të hapur ku ideologjia komuniste nuk kontrollon më çfarë dhe si përkthehet, ku libri modern nuk të ndalohet, kur një histori erotike apo një poezi mendje hapur nuk censurohet, përkthyesit i jepet më shumë liri. Një liri që, si çdo hapësirë, ka zonat e veta të rrezikshme. Humboldti, gjyhtari i Humboldt, ka thënë, përkthyesi noton midis dy shkëmbive të dënueshëm, midis saksisë absolute, shablone dhe voluntarizmit. Zgjuarësia dhe asnjëherë përkthyesi të talentuar është të madhrojë midis të dy shkëmbive të dënueshëm. Ju keni punuar në të dyja epokat, në epokën e më parshme, ku kishim një gjuhë tjetër, një stil tjetër, edhe të përkthimit, po edhe të librit vetë, autorëve shqiptar, po nga ana tjetër edhe pas viteve 90, ku siç duket mund të lejoheshin librat që dikur nuk lejoheshin, pra libra pak më mendje hapur, libra që dikur quheshin libra të verdhë, që nuk ose qarkullonin fshehurazi mes lexuesve, libra që i kishit lexuar në gjuhë të huaj, por që nuk ishin në shqip. Ta përkthyes patëm një sfidë më vete, të sillnin gjuhën po aq moderne sa që ishin edhe këto vepra. A patëm edhe një bum ku pati abuzime? E kemi bërë punën me kreditës, ne edhe kurse më kam nga dhe përkësujës e bëtus, po edhe po flas për përkësujësit dhe përkësujës e tjera. Puna është bërë një soj, me të njëti përkështim, me të njëti nivel. Tani, ndryshon vetë veprat, në më nërsa të tëre ishë veprat të vepra pra klasik, si shështë Balzaku, Gorki, Shakespeare e të tjerë, pas vitet 90 e disëm me autorët modernë, si që ishte Kamyja, i libri parë privat, i huaj, Ramanda Muçini, ka përkësujë në shkëllqyërë, i huaj i mitis i Zifit, vepet e sartit në veria, rrugë të liris, për tre vëllime, i ka përkëtu dhe në shurë. Për një gjuhë tjetër, dhe pa tjetër, por profesionalizmi se njësoj, naturisht, duke kënë njërës që kishin një përvoj, duke pashpra, kishin nivellin e lartë gjusor. Unë po lezoj e para disa ditë është një këllim me të regim edhe novela të shekut të 20. Një zësi shumë e vjetër, me të ndetë. Emra përkthyesit nga më të njohurit, për një zësi e vjetër. Këto vite në Shqipëri, këto vite në Shqipëri, në sajtë të punës e shkëllqyër të botuzve shqiptarë dhe të përkthyesve shqiptarë, një punë shumë e mirë, e jashtëzakonshme, janë dhënë lexuesve shqiptarë vepra dhe autorë nga më të shquara, që ndofta ai nuk do kishte ndërruar ti lexonte qoftë dishim në një kohë tjetër. Na kanë sjellë të afërt periudha të cilat ne asnjëherë nuk do të kishim pas mundësinë me imagjinatën më të madhe të shkonim ta prekënim. Në kohën e shpërthimit, mos viteve 90, kanë ardhur pra kurrështja për të përkthyer në lumt, për të përkthyer listat e indeksit të veprave të izmave njërën e tjetër, kanë hyrë disa vullnetarë shumë zelëshëm, të cilët në vend që me shkjaru edhe me enriqu sheshin, e kanë bë po kaq të pa enriquar sa kemi sheshin gumë të kërqitit. Pra, nuk ka dritë. Dhe ne, shqiptartë, me një treg kaq të vogël dhe kaq të ngaft të librit, na duhet me prit 30 vjet ardhen një përkthyesi po mia tekst, pra ne duhet ham atë çorben e prishur, sepse tregu nuk e përthith, nuk e investon dot ripërkthimin e tij, dhe kështu ne pra vazhdojmë një inerci
të një kohë të cilën me çdo kusht duam të harrojmë, por nuk e harrojmë sepse nuk kemi kriju mekanizma. Sot përkthyesi nuk ka një shoqat, një sindikat apo një der ku të trokas për të gjetur disa përgjigje, ashtu si kurse nuk ka as mure të kritikës për të përballur. Dhe për të parafrazuar dikë që ka thënë, ka folur proletarët që s'kishin edhe, unë do të them përkthyesit kanë edhe. Edhe ynë është kultura. Gjuha në të tjera funksione ka jo vetëm thjesht aspektin e mbrojtjes letërsisë, por është janë asjellë, letërsia pasurohet nëpërmjet gjuhës. E kur them gjuhë, do të fus edhe këtë. Jo thjesht gjuhë, standardi është një normë, është një mrekulli. Mirë që e kemi mbërritur, është shenjë civilizimi. Mos t'ja presim trungut dekt. Rajt që ndrojnë dikun tjetër, janë tek të folmet, tek dialektet. Le t'i kultivojmë dhe ata në mënyrë që të nxjerrim edhe një produkt edhe më të mirë. Në mënyrë që të ndihemi pjesë e një identiteti, jo më thjesht në nivel konceptual të çështjes, të një përkatësie. Dhe përkatësia duhet t'i përfshin gjithë bitë vetë. Isha në një konferencë në një vend, ku një prej personave ngrihet dhe thotë që letërsia e frenge nuk i plotëson dot nevojat shpirtnore të shoqënisë franceze. Aty më put qafa, sepse më kujtu shpia ime, më kujtu realizmi socialist 50 vjetë që ra si gardhi kalbun overnight, e me si pojmojmë disa, a kuptan, që pojë rishkruhen e po këshu, edhe kuptova pra se e vetëm e mënyrë është që ne duhet importojmë edhe për shumë kohë, kur francezët e pohojnë këtë punë. Dhe me që ne gjithë i njojmë francezë si patriot, po i bashkohemi atyne dhe po i themi që edhe gjuha shqipe, edhe letërsia shqipe, edhe kultura shkrimit shqip, nuk i përmush ato nevojat shpirtnore të shoqërisë shqiptare. Pra duhet përkthej, dhe që të përkthej duhet të hapi gjuhën. Dhe që të hapi gjuhën, duhet ta rilançoj gjuhën shqipe, pa paragjykime krahinore, dialektore, fonetike e tjerë e tjerë. Gjuha shqipe është e vogël edhe kështu. Ideja e qendrës kombëtare të librit dhe leximit për të krijuar një urdhër për përkthyesit ka ngjallur debate. Jo vetëm mes atyre që janë krye fjala, por edhe mes botuesve. Shihni këtë debat. Po, debatet gjithmonë janë të mira, natyrisht kur janë konstruktive. Po, nuk janë debatet që përcaktojnë drejtimin e një pune, ato kanë trendin e tyre, ne kemi trendin tonë. Ne ndikojmë aq sa duhet në një debat, natyrisht marrim atë që duhet, atë që është me vlerë. Mendimet janë të lira, por natyrisht ato duhet jenë me kufi, se mos të kalojnë në kufit e moralitetit dhe të deontologjisë. Ju dhe aty sa që të cënojnë, domethënë, vlerat e vërteta. Para disa vitesh është shkruar një shoqate për këtë, e cila nuk ka qenë funksionale për arsye të ndryshme, por shoqatat, urdhrat e këto nuk e krijon shteti. Bile është një gabim që qendra kombëtare e librit është në varësi shtetërore. Ajo do të jetë një qendër e pavarur, jo nga opinionet shtetërore, sot edhe nesër dhe pas nesër. Kështu funksionon në botë. Urdhër përkthyesit nuk kanë asnjë vetë botës, ose kanë një dy vete, kanë në Turkmenistan dhe në Korenë e Veriut. Në rastin edhe ne do të bëjmë urdhra, atëherë unë po them që shumica përkthyesit do të tremen. Në asnjë vend botë nuk ka urdhër. Këshilloni urdhër, unë kuptoj se është term afëmizëm. Shoqatën apo sindikatën? Po jo, urdhër në emrin nuk do rrall, po po them që urdhër nuk ka. Dhe se ne do marrim përvojën botërore. Boll kemi shpikur, dhe kemi bërë kafa.
Këtë urdhë të kthemi të pika juaj nuk do ta krijoj një organizëm shtetëror. Kjo do të bëroj nga vullnetet e profesionistëve. Pra përkthyesit të ngrenë një shoqat, dy shoqata, tre shoqata, një urdhër, dy urdhra, kjo po të tjetë vullneti tyre. Dhe unë po them me siguri që Qendra Kombëtare e Librit nuk ka për të ngritur asnjë urdhër përkthyesi. Ka urdhër mjeku, ka urdhër shërmieri, mm. Po dhe këto janë shoqata jo qeveritare. Ta zëm se po e prandojnë. Pra ju thonë që krijohet kjo... Një organizm kjo, duhet. Një organizm duhet. Jo në mbarësi të Ministrisë të Kulturës, apo institucioneve që janë... Po jo, po, jo se e them unë. Jo se e them unë, po ka legjinë e vetë, po sa e për të mbrojtur interesat të përkthyesve. Ta një si të mbrojtë nga shteti, pra. Ta një shteti do mbrojtë shtetin. Pa e është i qartë, mund të duket, s'kërë që i kam gjikë, mund të përkthyesve. Krijimi i urdhrit, projekti për të krijuar urdhrin e përkthyesit është një nismë e lavdërueshme. Ne jemi një tufë, band, quajmë si doni, grup përkthyesish, por jemi të çorganizuar. Mendoj se duhet të jetë një komision ministerial, po deshet ju, që ka forcën dhe e ka mbështetjen dhe autoritetin e ministrisë ose të dy ministrive, se nuk është vetëm problem i Ministrisë së Kulturës. Është edhe problem i Ministrisë së Arsimit. Ky komision let këtij komisioni leti nënshtrohet periodikisht, pra e gjithë çeta e përkthyesve, e gjeta fjalën monde, jo band, po çet, a kupton? Ashtu. Ti nënshtrohet dhe aty po flas konkretisht se e kam menduar këtë punë, edhe po më pëlqen që të gaboj edhe publikisht. Ti jepen 4-5 tekste ku të jenë më të forta, ti jepen edhe fjallort aty edhe të futet në provim. E mori se mori. Në Francë është një institucion që quhet l'Institut, po e them frëngjisht, l'Institut de Traducteurs Écrivains. Pa, Instituti i përkthyesve shkrimtarë, antar i cilit ka qenë Jusuf Rioni. Pasi përktheu veprat e librat e Gadares, atë e bën antar të këtij instituti. Pra, përkthyes shkrimtar. Në fund fare të jetës së tij, në vitet e fundit, Jusuf Rioni shkroi edhe një libër në bashkëpunim me një francez, një libër për jetën e tij. Por çdo përkthyes letrar është shkrimtar. Unë për veten time nuk do të doja që ti isha një antar i urdhërit për kryshë. Unë do doja nga institucioni që menohet më mërit një certifikat leveli. Dhe kam ardhë pikrishë sot me thonë këte, që ne na duhet një institucion i cili i certifikon për kryshit, po themi kjo është shumë e papërgjeshme kjo që i them, A, B, C, ku A-ja është top dhe C-ja është fillestari. Nuk po flas për në Albanët e botës përkthimit, sepse ata janë gjithmonë në nivelin e vëmendjes të gjithëve. Që të mos procedohet ndoshta në krijimin e një urdhri të përkthimit në një moment të parë, por të mjaftohemi thjesht në krijimin e një komisioni, siç u tha këtu me të drejtë, do të thonë ku të përcaktohet se kush është kush. Do të thonë se ndodhemi përpara një pazari, përpara një pjace që ka çmime nga më të ultat dhe çmime deri ke çmimet më të larta. Në kuptimin e vlerës së përkthyesve. Dhe lista këtyre njerëzve që certifikohen, ti dërgohen të gjitha shtëpive botuese. Dhe unë mos të paguam 5000 lekë për 2200 shaja. Sepse kjo është mortifikuese. Si të thamë mortifikuese të janë? E? Po para vdekje për ursa, para kja të asgjeson moralisht. 5000 lekshi është të asgjeson moralisht. Do të mbidhemi rallë herë bashkë. Jemi se cili për vete,
dhe të gjithë për një nuk e di se jam i sigurt. Kjo është çik tipike shqiptare, individualist jemi, po egoist nuk jemi. Individualist po, egoist jo. Dhe ky është vetëm debati i parë, sepse të përkthyerit në Shqip është një hapësirë me shumë pikpyetje. Cilësia e përkthimit, ripërkthimi paralel apo ripërkthimi një vepre në gjuhën që jetojmë, pasi gjuha ndryshon. Përkthimi nga gjuhët e vogla apo përkthimi nga një gjuhë e dytë. Këto janë vetëm disa prej tyre.